Përmena Kosovën, në kohën prej pleqve kemi një, po kemi ledzu shumë edhe në përmjet historisë, në kohën e Rankovicit, kanë shku ata oficirët ose theme prort, dhe kanë tregu Rankovicit se shqiptarët kanë shumë armë. Leje, mos i prek, mos i ngutni. Pse ajo kanë ndodhën? Këto e kemi një shpesh, unë e kom një për veti shpesh. Më thonë, pastaj ndodhën këto lavrasi që përmena pak ma herët, ku kanë ndodhë pastaj në vitin 1990, një fluksi madhë pajtimit gjaqeve që ndodhën në Kosovë. Ju i kini pa sigurisht ato momente në përmjet televizionit, unë i kumë pa, ku marë pjesë në një pajtim atje ku pajtu në dikun 50 gjaqe, edhe i kumë pa drejt për desi si kanë shku ato është. Mirë pa, më thonë atje mentaliteti ka qeni një e sigur që është Kosovë pajtod gjaku i vlaut, i babës, pa më parasysh kush kanë qeni ato bela. Mirë po këtu tu kje pas parasysh punën e lodhshme, sa është punë e lodhshme pajtosh gjaqe, edhe mentaliteti këtu në Shkup është kemi pjesë nga Dërveni, kemi do më thonë njerëzit që vinë nga Dërveni, që banojnë në Karshiak, nga Kosova, nga Karadaku. Na komentoni për këtë problematikë, si ja dilin krye? Shqoni, mas pari herë do thotë, duhet me ditë se Shkupja është, që shtamë, apëton një koktel interesant, shka nuk ashtë në vendet tjera. Mas pari herë kemi të bojna, do thotë, me tre mentalitetet njerëzive. Do thotë, një mentalitet i cili e përfshin, do thotë, prejnë Lumin Vardar e Karadakun për pjetë. Pastaj do thotë, e kemi mentalitetin tjetër, i cili ashtë përbalë këti mentalitetit, prejnë Vardar e për pjetë, shka i thojnë, do thotë, Karshiak. Pastaj do thotë, e kemi një mentalitet tjetër, i cili ashtë mes dy lume e vejrë, mes Vardarit edhe mes Treskës, e i thojnë, do thotë, Dërven. Pastaj kemi edhe një element tjetër, apo këton, elementi muhaxhirëve, apo dhezërve tanë të cilë do thotë, ka ndarë prej Sanxhakit, apo prej Kosovës, kura ka onë ajo vale është për ngulljes, shka ka ndarë, do thotë, me hecen për në Turki, po duke ju falëndëru, apo këton, një fetfajës të asaj kohës, një hoxhës madhë, i cili ka jetu në këto vise këtu, Altallah Hoxha, i cili ka dalë në atë kohë dhe ka thonë, apëton, qaj i cili shkonë në Turki, është qafirë. Edhe njerëzit do thotë e kanë kuptu seriosisht punën e kufrit edhe qafirëllëkit, edhe kur kanë dëgju këtë fetfa, janë nalë nuk kanë shku. Edhe duke e fanderu, do thotë, kësaj fetfaje, këti hoxës të madhë, e shofëmi apëton që në Shkup, sot kemi, do thotë, këtë, që shme thonë, apëton, koktel të traditave, apo të mendimeve, apo që shme thonën, kulturave. Ashtu që shpesh herë në këtë punë, kur janë të hasmum, dhe thot njerëzit prej një anë, dhe thot edhe pajtimi edhe punë shkojnë shumë malet, për atë asyë se i din adetet edhe i din traditat e njani tjetrit, edhe nuk preken nëse për shembull dikush e bandë një gabim, për atë asyë se dikun ashtë gabim, dikun nuk është gabim. Por problemin matë ma dhe kemi kur për shembull ka bela është mes Karshiakës edhe thojna për shembull mes anës Karadakut. Atër dhe thot vinë problemet. Pse? Për atë asyë se ana e Karadakut ma tepër për shembull botë kuptimet e tinve apo bindjet e tinve i ka të mlu me hala në kanun e Lek Dugagjinit. Qka është prezent, qka sa do që mujna me folë na, nuk mujna dhe thot me largu për atë asyë se ato elementet dhe thot veç janë. A deshta të avoj parashit si pytje, po do të vazhdojnë atë. Më tonën pytja deshta me bo krasimi mes kanunit dhe shëriatit, po kjo ndërlidhët, sigurisht. Po, folë me ndërlidhëni. Ndërsa, për shemë të thojna, ka ona e Karshiakës, duke pas parashit se në Karshiakë, dhe thotë, su kështë ka e përmena më parë Atullah Hoxha, dhe thotë ka punu shumë me këtë popull, apo tonë edhe në atë kohë, akoni vetëmi cili dhe thot ka pas medrese për prodhimin e hoxëllarve. E pas dekës tina dhe thot kalon një grup të madhët hoxëllarve dhe ata hoxëllar ma tepër dhe thot i kanë mjelen në popullat vlerat fetare. E tash vlerat e shëriatit në punën e pajtimit janë matë pranushme apo ma fleksibile se sa vlerat të cilat gjindet për shemët e kanuni i Lek Dugagjinit. Pse? Për atësy se shëriatit dhe thot ashtë burimi i fundit i pajtimit njerëzive. Edhe ligjet e fundit dhe të cilat sot ujdisë nga pëndreshën në botë, mirën prej shëriatit. Për atë asyë se shëriati e denon që tanë që ka bon veprën, nuk i denon atët pafajshmi që ka. Dësa në kanon, që ishka e ka bon veprën, edhe fisi i ti në ketë blokohën edhe mshilën. Ashtu që ne duhet me shku nga ajo që mendimet tona edhe bindjet tona me i quen nga ajo që ka është e logikshme edhe kapshme. Nëse dikush e ka bo një krim
pse akon i nxeht, apo s'ka mujt me duru, apo ju a sho nona në atë moment, çka ka faj vllavi tina i cili ndoshta është në Gjermani, ose s'ka lidhje me atë problem hiç. E pse atëre me mshel edhe ata çka nuk ka marr pjesë në atë problem edhe kështu me radhë. E tash, në kësi raste, do thot, kur kemi, do thot, dy mentalitete, shka njani mentalitet e shef që fajtora është veç ai krimineli, ndërsa ki nga ona atjetër kër e shofin se fajtori janë këtë fisi i tina, që to është një problem, pra të sy se thënë, ata neve nuk në morën parasysh heq, do thot, dollën edhe në i banën belajën edhe nuk umshel kur kush pitinve, edhe nuk mundesh, do thot, me i përputh bindjet edhe mendimet e tinve. E për ata syje, pastaj, që shme thonë në seancat e pajtimit, vazhdojnë pak ma gatë. Tek të disa i tregon atina se, o vla, edhe janë shqiptarë shka folë së kur ti, por të to ka qëtër bindje, të ti ka qëtër bindje. Do shme kuptu, do thotë të ata se, qka më besë edhe kush mshelet, kush nuk mshelet, ndërsa të ti, qka më besë edhe kush mshelet edhe kush nuk mshelet. Qëto janë, do thotë, elementet kryesore të cilat, do thotë, hasmi në probleme matë mëja, kur kemi të bojna, do thotë, në pajtimin, njerëzve në mesin tonë këtu do thotë në Shkup, gjonat të cilat nuk janë prezent në përvenet tjera. Po çka me bon, Zoti ka dashur që na me jetu qështu dhe elhamdullahu e qojna shumë mirë.